Ndërkohë, të gjithi befasoi që asja ndryshe e Suedis edhe pse në luft me COVID-19, pa izolim dhe thuaj se në normalitet, suedezët besojnë se doja dalin. Një piesë e fëmijëve shkojnë si normalisht në shkollë, aktivitetet e biznesi vion, ndërkohë që politika e strategjia shëndetësore suedeze sugjeron se distancimi social nuk është një rregull i ri e as i nevojshëm për të imponuar, është një mënyrë jetë për ta, që nëse do të kishte trysni, ndoshta mund të jepte edhe efektin e kundërt. Mbi 900 viktima e rreth 11.000 të prekur, por kjo nuk e ka stepur politikë bërjen suedeze. Por ne do të kemi mundësi të mësojmë më shumë për rutinën e për më tepër për mënyrën edhe natyrën e këtij virusi dhe për hapjes së tij, falë zotit Klevi Diamanti, kërkues shkencor në Universitetin e Uppsales në Suedi, i cili na e hap vizionin për këtë pasivitet masash dhe rehati suedeze. Zoti Diamanti, mirëmbrëma dhe mirë se vini në këtë komunikim të drejtë për drejtë me A2 CNN. Mi brëma që nga Alexandre, falenderoj për ftesën. Ju falenderoj juve për gatishmërinë. Fusha dhe specialiteti u lejon të jeni lexues i mirë i shifrave dhe nga to të dini në konkluzione. Besoj shumë të vlefshme për situatën rreth pandemisë. Shifrat duket se si janë treguesit më kokëfor dhe ndoshta i vetmi tek të cilat po mbahen fort edhe ekspertizat e parashikimet e momentit. Nëse keni marrë mundimin të analizoni kurbat në vendin ton, por edhe në Suedi natyrisht, çfarë ju thon në tërësi ato për ecurinë e pandemisë? Shifrat në Suedi tregojnë që ka një prekshmëri goxha të madhe të popullsisë dhe ka një vdekshmëri goxha të madhe. Domethënë, kurba tregon që është afër asaj të Italisë, deri në farë vendi. Por nga ana tjetër, nuk duhet harrojmë që ka shumë studime rreth botës që tregojnë që prekshmëria që të infektuarit nga ky virus, shumica e tyre, rreth 80% e tyre janë jo simptomatik. Do me thënë që kjo gjë tregon që një pjesë e madhe popullsisë është prekur, është infektuar, por përqindja në të cilën, përqindja vdekshmërisë duhet kalkuluar gjithmonë me referencë totalin e infeksioneve dhe ky numër është shumë më i vogël se sa përqindja të cilat shohim neve. Pra, përqindja e vdekshmërisë duhet të jetë gjithmonë në analizë kur flasim me raportin e të prekurve. Dhe nëse analizoni këtë raport të ngushtë, si është Suedia meqense të gjithë u ka bërë përshtypje masa relaksuese me cilat janë përballur suedezët, megjithëse thonë se kjo ka të bëjë edhe me mendsinë dhe kulturën suedeze. Pra, ata e kanë de facto distancimin social edhe në rutinë edhe pa pandemi. Është dhe natyra suedeze e tillë që janë çik më të distancuar, janë dhe më të pavarur se qemi neve në jug të Evropës, që jetojmë, mund të jetojmë me prindrit në shtëpi etj. Por nga ana tjetër është dhe duhet të mendojmë këtë gjë që suedezët janë dhe popull pak më i bindur se qemi neve. Domethënë, qeveria këtu ka funksionuar me sugjerime dhe suedezët i janë bindur sugjerimeve. Nuk e di në qoftë një mënyrë e tillë mund të funksiononte në Shqipëri. Në fakt nuk është testuar as sepse që në fillim të pandemisë ne kemi qenë në shtet rrethim dhe kemi munduar që kështu ta mbajmë nën kontroll situatën dhe nuk e dim deri sot ja kemi dalë. Ju keni lexuar shifrat dhe besoj se mund të më jepni një interpretim edhe për Shqipërinë. Për Shqipërinë, interpretimi im për Shqipërinë është që shifrat duken mirë, por nga ana tjetër duhet të kemi parasysh këtë gjë që zakonisht kur kemi një epidemi ose një pandemi, kurba zakonisht është një kurbë siç quhet, do të jetë një kurbë gaussian, është një term matematikor, më falni për këtë, por duhet të ketë një normalitet, domethënë në rritjen dhe në uljen e rasteve. Në rastin e Shqipërisë, ky normalitet në numrat nuk duket. Do me thënë që edhe testime nuk janë bërë tamam, nuk janë bërë se sa duen, edhe regjistrimi i rasteve nuk është bërë si duhet. Mua numrat në Shqipëri më duken pak të çuditshëm, sepse kurba nuk duket të ndjeki modelin e duhur. Pra, ju po më thoni se keni evidentuar nëse flasim për Shqipëri një lloj paqëndrueshmërie të kurbës dhe shifrave të raportuara. Në qoftë se thoni regjistrime të pasakta, për çfarë keni fjalën? Regjistrime të pasakta e kam fjalën më shumë për mungesën e testimeve. Pra, ato po flasim tash për mungesën e testimeve, se vdekjet pak a shumë dihen se sa janë. Por duke ndjekur testimet, duket dhe sa shpërndar virusin në popullatën shqiptare.
Për shembull, për t'ju thënë një element të shtuar, Shqipëria sot që flasim ka 5% më shumë të shëruar sesa të infektuar. Pra, raste të reja gjithmonë referuar shifrave dhe transparencës zyrtare që ne kemi. Po, por të shëruarit prap i masim me referencë të infektuarit. Në qoftë të infektuarit nuk maten, nuk numërojmë dot të infektuarit, atëherë nuk më të flasim për numër të sakt as të shëruarve dhe as të vdekshmërisë, as të vdekurve. Prandaj po ju them, kjo është transparenca e vetme që ne kemi dhe këto janë shifra zyrtare, mbi to do na duhet të analizojmë. Megjithatë, teori konspirative ka pasur shumë për këtë virus, për cilin po flet e gjithë bota sot. Është produkt laboratori, është thënë. U përmend fillim si origjinë një laborator në Wuhan, ku tha se eksperimentoi me lakuriqet dhe mutacioni virusal u shpëtoi nga dora. Më pas u diskutua dhe alternativa e ndërtimit të virusit nga gjermanët. Më pas në SBA, të cilat akuzuan Kinën dhe kështu vijoi deri më sot, nuk ka një ide. Ka dora njerëzore në rastin e këtij virusi, a ju ka shpëtuar aksidentalisht siç flitet, apo ky është një virus i cili ka ekzistencë të hershme dhe sot është shfaqur më agresiv si një mutacion? Ka pasur një publikim shkencor për afër një muaj më parë në 17 mars nga një grup shumë i njohur epidemiologëve, ka treguar me fakte që ky virus nuk është nuk është në një lloj bioarme. Nuk ka dorë njeriu që e ka konstruktuar të virus. Dhe publikimet shkencore, duke qenë dhe unë shkencëtar edhe duke besuar që shkenca është gjëja më e mirë që na ka ndodhur si njerëzim, mund të them me siguri shumë të madhe që nuk ka dorë njeriu. Ktu është thjesht një evolucion natyror i cili rastisi të jetë një virus i cili ka një rrezikshmëri të lartë, do thosha. Atëherë, ajo që është pak, por e sigurt është përhapja masive dhe lehtësia e transmetimit të tij. Nëse diskutohet se ky virus ka qarkulluar që nga 1930-ta në SBA dhe thuhet se është një familje me 5000 variacione, nga të cilat 2 ose 3 kanë pasur vdekshmëri të larta. Pse ky mutacion që e bën kaq vdekjeprurë sot dhe kaq agresiv, sidomos në Europë dhe Amerikë? Tashti, kur i referohemi dy më vdekjeprurës, pe flasim për SARS-in dhe MERS-in. E vërtet. Ky virus COVID-19 quhet dhe SARS-CoV-2, që është sepse ka një ngjashmëri goxha të madhe me SARS-in. Por nuk ka vdekshmërinë e SARS-it, nuk ka rrezikshmërinë e SARS-it. Mbi këto duhet kemi parasysh këtë gjë, bashkë me gripin sezonal, me gripin që kemi çdo vit në dimër, ka dhe disa koronaviruset të ndryshme që i përmbledhim në këto, që janë sezonal dhe vinë çdo vit. Por kanë simptomat e tyre janë shumë të prafërme me gripin, dhe neve i fusim në një thes, në një kategori me gripin, që nuk kemi bërë në një histori të veçantë për këto. Ky koronavirus është thjesht një virus i ri, për të cilin neve nuk kemi imunitet. Do të thonë, familja koronavirusëve dihet që ka qenë nëpërmjet nesh për një kohë shumë të gjatë. Dhe ky virus thjesht rastisi kësaj radhe që ishte diçka që trupi njerëzor nuk e përballonte dot aq lehtë sa përballonte gripin sezonal. Zoti Diamanti, ndërkohë, meqense Suedia është pak më e qetë dhe po e kalon ndoshta mendërisht nga ana mentale pak më lehtë pandeminë, edhe pse shifrat flasin ndryshe, unë besoj se puna shkencore ka vijuar edhe atje. Gjithkua në kënd globit kjo është sfida, sfida me kohën e para dhe e dyta për zbuluar atë të famshmen kurë ose vaksin, e cila do të na mundsonte që ta mundnim pandeminë. Çfarë ka bërë Suedia në këtë drejtim? Suedia në anën shkencore ka dedikuar laboratorin më të madh të vendit, Science for Life Laboratory, për të gjitha resurset e këtij laboratori janë dedikuar kërkimit shkencor dhe tamponeve për koronavirusin, sepse edhe këtu testimi nuk ka qenë aq sa duhej, është kryer vetëm te rastet që kanë qenë të rënda, kështu që edhe këtu numrat janë jo real fare. Kështu që Suedia është munduar që të dedikoj forcën shkencore në funksionin e koronavirusit.
a ka tashmë testime eksperimentale në pacient eksperimental, sepse kjo po diskutohet në Shtetet e Bashkuara, po diskutohet në Itali, sidomos me pacientët e imunizuar, le të quajmë, ose neutral, ata të cilët kanë kaluar valën e parë të COVID-19. Atëherë, unë në këtë fush nuk jam ekspert, por di që janë testuar duke marrë plazma, duke marrë gjak nga njerëz që kanë kaluar virusin dhe mundohen ta përdorin atë për pacientët e tjerë, por me sa di unë, këto gjëra përdoren vetëm në raste të rënda, nuk mund ta përdorim këtë në popullsin të njerëzve. Zoti Diamanti, ndërkohë alternativa që tashmë fillon të diskutohet, ndërkohë që ne nuk kemi dalë ende nga pandemia, është nëse ka mundësi potenciale që pandemia të ketë një rikthim të dytë ose një sezon të dytë. Shumë shkencëtar tashmë dhe ekspertiza e analitika shëndetësore thotë se ndoshta shtatori mund të jetë një rikthim agresiv i pandemisë. A është kjo një alternativë reale, a do duhet ta presim që ka gjatë jetë me ne pandemia, ndoshta të rikthehet edhe më agresivisht duke shënuar një val të dytë viktimash për botën? Atëherë, ky është një skenar real, fatkeqësisht. Dhe ky skenar është një skenar real sepse shumica e shteteve kanë zgjedhur rrugën e shtetërrecimit ose të kufizimit të qarkullimit. Domethënë, nuk është lejuar që virusi të imunizojë një pjesë, të infektojë dhe një pjesë e mirë e popullsisë të imunizohet. Kështu që të harim atë që quhet imunizimin e komuniteteve. Do të thënë, kjo term ekziston, imunizimi i komuniteteve ekziston kur një 80% e popullsisë është imunizuar nga një virusi, atëherë 20% tjetër është shumë e vështirë që të infektohet në të ardhmen. Zoti Diamanti, nëse ne do të arrim këtë kuotë, për llogarisim se kemi 80% të popullsisë të imunizuar nesër, a është kjo një lloj garancie që ky zinxhir i frikshëm transmetues i virusit mund të kputet diku? Atëherë kemi një siguri shumë të madhe. Nuk kemi garanci, ne mund të flasim për një siguri më të madhe. Nuk mund të jemi asnjëherë 100% të sigurt. Zoti Diamanti, unë ju falenderoj shumë për analizën që sollët sonte për ne, ju falenderoj për kohën dhe ju uroj punë të mbarë në shkencën tuaj, për cilën sot keni edhe një mundësi të artë dhe shëndet. Faleminderit.